gjithmonë ka qenë vendi më i bukur turistik në Maqedoninë e Veriut, por jo gjithmonë ka mundur të ofrojë kushtet më luksoze, për të cilat kanë pasur nevojë turistët. Prandaj sot jemi në Strug për t'u sjellë një informacion çfarë mirë pres Strugu, dhe për këtë na pres zotëri Mendiqyra. Zoti Qyra, përshëndetje dhe mirë se u gjetëm. Cila është risia në Strug? Risia në Strug do të jetë Hotel Ëmbla, cila hotel dhe të përfshije dhoma të mjaftueshme për qytetin e Strugës, të cilët i mundojnë, kushtet e favorshme në ato dhoma dhe restorante, spa dhe fitness të cilat i kanë munguar Strugën. Besoj që qytetarët, vizitorët të cilët do të vinë në Strug do të jenë të kënaqur. Nuk dyshoj për këtë, ndërsa për të gjitha detajet në intervistën me zotin Mendiqyra na ndiqni të martën në ora 20, në ora 24, business.mk dhe almakos.com.